ekspedicion me kryengjarjen e dy ditve të fundit. Euronews Albania siguron materialin hetimor të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i cili çoi në arrestimin e Charles McGonigal, ish agjenti FBI-s. Ndërkaq, në materialin prej 16 faqe, shtubotuar nga organet e drejtësisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përmendet edhe emri kryeministrit shqiptar Edi Rama, por edhe dy personat e tjerë që janë përfolur së fundmi në këtë skandal në cilësimet si personi A dhe personi B, për të cilët thuhet se janë përkatësisht ish oficeri policisë sekrete, bashkëpunëtor i Shish, Agroneza dhe ish këshilltari Edi Ramës Dorian Duçka. Konkretisht, në faqen 6 të materialit hetimor, thuhet se në datën 9 shtator të vitit 2017, Charles McGonigal është takuar me kryeministrin Edi Rama dhe personin B. Referuar kërkesës së personit A, McGonigal urdhëron Ramën të ketë kujdes me dhënien e licencave ndaj kompanive ruse në Shqipëri. Personi A dhe B kishin që të dy interesa financiare direkte në vendimet e qeverisë kundrejt të tilla licencave. Motej, në faqen 8, thuhet se si McGonigal darkoi në Washington DC me zyrtar të qeverisë shqiptare dhe personin A, ndërsa në New York darkoi edhe me kryeministrin Edi Rama. Në faqen 9, raportohet se si ish agjenti FBI-s McGonigal kreu një udhëtim në Shqipëri me personin A, duke mos e raportuar siç kërkohej nga FBI, duke denoncuar sërish një udhëtim të tij të fshehtë të radhës, po në Shqipëri, këtë herë në datën 26 prill deri në datën 2 maj të vitit 2018, përsëri në shoqërimin e personit A, pa raportuar fare tek autoritetet amerikane. Materiali hetimor i organeve të drejtësisë amerikane vazhdon edhe më tej dhe me fakte të tjera përgjatë 16 faqeve të tij, duke përmendur për shumë herë emrin e kryeministrit shqiptar Edi Rama, si dhe personat të paspecifikuar, por që në këtë material janë personat pra A dhe B. Ishte ky në via të përgjithshme dosja hetimore e FBI-s lidhur e drejtësisë amerikane lidhur me ish agentin e FBI-s Charles McGonigal, i cili është arrestuar pasi është provuar se ka lidhje me një oligark rus. Deri paska, sigurisht është një material që në edicionet në vazhdim do të mund të zbardhet edhe më tej. Megjithëse është mjaft i gjatë, pra sikurse thash prej 16 faqesh që Euronews Albania e ka siguruar në mënyrë ekskluzive.